Jemi rikthyer në studio Basir, jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të fundit, ndalemi pak te procesi që po zhvillohet për drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Janë 15 kandidatura, 4 prej tyre janë përjashtuar. Basir, di gjë kush është përjashtuar? Se emrat nuk kanë dalë. Nuk di, kam lexuar mediatikisht dhe nuk di zyrtarisht, nuk kam parë njoftim të ketë konkretisht përjashtime, përmendur 4 emra, nga ajo që kam lexuar, të mos të kërkoj ndjes për emrat e përmendur, por është Rasha Mosgaboj, Prenqi, edhe dy tjerë ish përfaqësues, ish punonjës policie aplikues. Nuk di se zyrtarisht nuk e kam hasur si njoftim. Ibrahim Disha, Hajrullah Xhivini, po, i Gjeta dhe Sami Rasha. Nuk e kam hasur. Ta të katërt janë. Çfarë dihet për këtë proces deri më tani? Për këtë proces unë di diçka që edhe kam shkruar dhe kam me dokument. I kam qeftë shkresat, më thënë vetën, se s'lën gënjesh. Ministrin detyrës, Zoti Hoxha, është në hetim për shkrutim detyre. Nga kush? Pa dia është bërë në 2023-ën, kur zotria ishte drejtues pra inspektoratit kombëtar të territorit. Mirë, pasi, për drejtorin e përgjithshëm, ku do dalësh me këtë? Do dalë me këtë, një njëri që ka një hije penale në kurrisë të cilën nuk e ka mbaruar hesapin me drejtësinë, vetëm ka filluar në janar të 2024-s, prokuroria e posaçme, ku ishte bërë dhe pa dia, unë kam dhe shkresën dhe kam botuar, theksonte, i drejtohej prokurisë të Tiranës, ku ja përcilte për kompetencë lëndore, se ka të dhëna, pra duhet të hetuar, sepse ka të dhëna, që flasin për konsum të veprës penale të shpërdorimit të detyres. Okay. Historia është, pronësit e inspektoratit kishin shembur një objekt për cilë interesohet një band në Shkodër, band kriminale, ata e kanë paditur me emër konkret, dhe sa po është ndruar drejtori, Ismaili që ishe më herë dhe ka shkuar Hoxha, në harkun e dy javëve, kur janë dërguar punojësve mesajet nga njerës të bandës, të nesmën është bërë largimin nga detyra i këtyre inspektorëve. Kjo është në padi e për cilën SPAK dhe në prokurinë të rrasë. Mirë, pse lidhti me procesin e drejtorit përgjithshëm? Nëse sa po pa hyrë akoma në zyrë, ti ja ke bërë një qofë një bande. Cënohet integriteti dhe besueshmëria e asaj karrike ku ti ke shkuar. Mund të bësh fërduash me bandat jashtë asaj zyre. Tani, duke pas gjithë këtë darkesa. Një, po, fillojmë me ministrin. Po, tani, kur ne themi që... Për procesin. Tani, me procesin. Unë kam hasur aty një 3-4 emra, vërtet më duken shumë pozitiv. Gjia, nëse e ka listë mund në nëzirë. Nga emrat që kam... Sa të kur nuk i kam... Ja, po përmënde, përmënde more me më tepër me ministrin. Tani kjo është. Sa është humor shkre SPAK-u, nëse SPAK-u duket të duket humor ty kur celohet ministri, është edhe histori. Tani i ka bërë çok, të nuk e di as ti, jo, nëse në tim është kam bërë, kam shkruar unë. Kam shkruar dokument institucional. Po pra po, dakor, po do provoj më tani ti shkon. Ka element që duhet të tetuar për këtë gjë. Ka të dhëna, jo element, ka të dhëna. Po pra, ka të dhëna? Të dhëna. Ka të dhëna. Që është konsumuar vepra penale. Po, mirë, dalimi te procesi. Sot prokuroria mos e ka pa materiale. Po, mirë, tani. Dalimi te procesi. Mos i bëj çesë me zonë spaku te ministri, pse s'e ka qejf të spaku kurrë të ministrit. Po, un po them. Mbështetje spaku ndaj ministrit. Patjetër, mo. Mbështetje, faleminderit. I kthemi drejtorit të policisë. Spaku bëj detyrën e vet. Po, procesi. Po ti po për drejtorin e policisë çfarë dihet deri tani? Po, hetimi. Jo, jo. Po bëj. Po si unë dhjerë dokumentin këtë popis, ti bën teori, unë dhjerë dokument. Sa po the? Ata jap shkresën se ta nuk besojnë më. Që? E do dokumentin. I paguar aq bandës. E do dokumentin. I ka bërë çok thashë. Çok. Mos ndryshon fjalën e mia, se më regjistrua. Dalim nga ky debat. Tani për procesin tani, për drejtorin e përgjithshëm. Tani jo unë diu çfarë merrem. Çfarë dihet deri tani? S'ka por s'mar porosin nga skush. Po më kjo kjo këto janë ty musa, më nuk jo, janë ty musa shkresa më burrë. Pse si beson shkresa? Po dakor, po. Sa nuk e beson spaku më tani. Ai apo fjalën e sot vetëm kuptoj nga Basiri, çfarë po ndodh me procesin Basiri? Pse si beson spaku? Ne kam qeftë ato dokumentet. Basiri, lëre proces, lëre. Ta pasit barë. Atëherë vërtet kam shoh pak të nga emrat aplikues, disa prej tyre nëse do zgjidheshin, unë vërtet në karrierën e tyre deri tani nuk kam hasur asnjë lloj akuze apo përfshirje të inkriminuar, bëjnë pjesë tek ata. Ka, është shumicë ndërmuese e organizatës policisë e pa bërë pjesë. E bëjnë pjesë këta që janë qehallarët e sistemit. Disa nga emrat që kam parë aty janë vërtet me integritet dhe profesionist, të cilët nëse duat bëjnë detyrën, dy personat me cilën duhet përballen janë ministri dhe kryeministri. Kusht. Ky është kusht. Sipas meje. A pra. Thuaj pra. Tani do të përballem sipas meje, po thuaj pra sipas. Pse po kropo flasun për në një nga Nikaragua? Sefa. Normalisht siç ka ndodhur në 33 vjet demokraci,
drejtorin e përgjithshëm policisë, pavarësisht se emëron kryeministri, është emërim politik. Dhe kjo nuk ka për të ndryshuar kurrë. Kjo nuk ka për ndryshuar kurrë. Këto garat janë për shmangur përgjithësit e ministrit. Janë ndruar 4 drejtorë në 4 vjetësh. Janë për të shmangur përgjithësit në menaxhimin e situatës kriminalitetit në vend. Qofse do ishte politikan, ka dalë emri nga një proces, nga një garë. Është kot, domethënë është kot. Do zgjidhet prapa ai që duan ata. Mirë, kryeministri do ta zgjidhin fundin. Po, era, po kryeministri zgjidhet. Është kot, janë ndruar 4 drejtorë. O, dhe kemi 40 manda. Ta i thot, unë do të e propozoj kryeministri ata që ka dalë më mirë në konkurs e bëj unë prap. Që e bën zëvendës ministri i ministrit që e ka zgjedhur prap kryeministri. Domethënë këto janë o merr dhe ke guximin dhe me përgjegjësinë politike dhe thuaj. Këtë po zgjidh. Ky është drejtori i policisë dhe është i imi, edhe dalun për Zot emërimi tim. Ky do luftoj krimin organizuar, ky do ketë situatën e kriminalitetit nën kontroll në vend, e gjitha merat, ky do bashkëpunoj me organet e reja drejtësisë, ky do bashkëpunoj me SPAK-un, ky do bëj hetimet, ky do bashkëpunoj me prokurorinë e rrethave, ky është personi që zgjethun, sepse ky është vizioni im për të drejtuar vendin dhe për të pasur kontroll situatën e kriminalitetit në vend. Kjo është politikë. Po të bësh marifete teknike, se të bëjmë ne ligje, miratojmë ligje, edhe bëjmë sigurisim në gradat ca, që të hyjë në konkurs, të bëjmë një konkurs, të zgjedhim prapat e që duam ne, edhe në fund fare themi po, zgjodhi se konkursi e zgjodhi.